Kur nuk e kom menu që kom marrë një kohë që kom me pas dro, jo s'po tha mu tut. Kom me pas një farndjenje që kanë më mënu me ma ba një shërë, në qofë se u a thamë vërtetën fetare. Kur kështu s'kom menu. Mirë po me kope e pajshe që edhe muslimanve i shtirë mi a u thamë vërtetën ka njerë. E lërë ma atyne që s'janë musliman. Pytja jam sa dhe është musliman, a ban me thanë pytje që s'ko më përgjigjo vetë në fond. A ban me thanë zoti kretar, zoti filan. A ban me thanë kështo. E di që krejt shqiptarët pajtohën edhe krejt thojnë, musliman është fjalla, krejt thojnë nuk ban me thanë kështo. Nuk ban me thanë atina zoti, në të kuptimin zotrive që e kanë shkurtu, e kanë bo zoti filan, zoti kretar, zoti kryesi. A ban me thanë kështo. E di që krejt musliman thojnë nuk ban. One nuk po foli për këta. One po të veti kusht ka thonë ty si musliman me i thonë Allahot me emra që Allahu se ka mërtu vetë vetën e vetë. Tani e mërvesh në kofshim haqëm. Pytja më është kusht ta ka thonë ty lejen me i thonë Allahot me tjera emra. Edhe me pretendu tani që kjo është emre Allahot. Kusht ta ka thonë ty këtë drejt. Unë moj mu pajtu që një herë ke përkthy Rabb, e ke përkthy si Zot. Me këta moj mu pajtu. Pyetja është kusht ta ka dhënë ty si musliman drejtën me i thonë Allahut, Rabbul Alamin, me i thonë gjithmonë Zot, Zot, Zot. Tani me të hatri kur dikush i thot një njerit, Zot, Zoti kretar. Atë kuptimin, na e na mësu gjithë me agju topin atina. A e ka fajt? Pse s'po nalesh njerë me menu, kush më ka mësu mu që shto me thanë? Pe kone e ka mësu në kështu me thanë Allahut tam gjithmonë Zot. Ka mësova në këta? Thot Allahu Azza wa Jall, hel ta'lamu lahu samiyya. Atim dikush që ka këtë emër. Anje Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ta në emrat e Allahut Azza wa Jall. E di që si në mësu me folë kështu. Mirë po pe asana që po mirë shtirë me folë musliman, po më të me folë që shto. A përse që kush nuk pedon ma të vërtetën, kush s'pedon ma të vërtetën. Tani kur pedente që kush nuk e don, po shtirë me folë musliman, po shtirë me thanë. Të merë malli me një emrin Allah Azza wa Jall. Të merë malli, Zot, Zot, Zot. Me një njerë, Allahu ka thanë. Allahu ka ordru. Ar-Rahman, Ar-Rahim, emrat e Allahut. Jo, Zot. Krejt, Allah Azza wa Jall na ruajtë na bëf për muslimanët mirë. Por fund po tham, ai që don me një komplet sqarimin e plot rreth kësaj nëse me thon Zot apo Allah, mund me gjithë këtu edhe pse nuk është që ua preferoj me mgumun atë kuptimin. Jo kur. Koftar çon Allahu Azza wa Jall sebepe. Mirë po, mu kujtu që nuk më folë, nuk i dija ka folë në kush rreth kësaj. Do të them për fond, nuk të përgjigja në pyetje. Mirë po, ta shtova si pyetje, kusht ka thonë ty si musliman mi alon emrin Allahut Zot, gjithmonë mi thonë Zot. Hajde nëse për këtë një herë. E në kofshim e që më mërvesh, që të këmë thonë.